Tensionet në Devoll, Balla, puna vazhdo normalisht, për lafe kemi bashën. Kreu i grupit parlamentar të Parti Socialiste, Tauland Balla, ka reaguar pas tensioneve të zhvilluara sot në bashkinë e Devollit, e cila u rrethua nga policia, pasi kryebashkiaku i ri Eduard Duro mori zyrtarisht detyrën. Përmes një postimi në Facebook, Balla shkruan se bashkia vjen normalisht punën duke ofruar shërbime bazë për qytetarët, sipas tij për llafe dhe zhurm shfrytëzim basha që nuk ka nevojë të zgjidhet dhe brenda të vetëve. Bashkia Devoll me këshillin bashkiak dhe kryetarin e bashkisë sapo zgjedhur vjen punën normalisht duke ofruar shërbime bazë për qytetarët sepse populli sovran i ka zgjedhur institucionet e veta përfaqësuese në pushtetin vendor të bëjnë detyrën. Për llafe dhe zhurm kemi lulzim bashën që nuk ka nevojë të zgjidhet edhe brenda të vetëve. 30 qershori ishte dita e mësimit historik se fjala sovran nuk është një fjalë boshe dhe askush më kurrë s'do të tentojë t'ia marrë popullit sovranitetin për interesat ulta dhe sapo të turshme politike. Shkruan Balla.